اگه دو سال صوتی همین آکتی منی ویدی توی سادی نا تلو چه سگو چی تو مویده کام بادی نه ده آکتی گوی یه نیسو Haydi az... Abone ol, live za. Live iyi, doş doş. Aaaa! Twitch abone ol. Ta je nova. Haydi. Nova se de je no. Hadi spavim, idem. Ča te je kiru ja za. Aaaa, me nova, hik. Da ta nikom dolj, ali ti, aj, aj, aj. To a bo, ja go mi je gdživ se. Pom ti ren... Bravo. Gjallë të pes pingi. Ate është shnej. Shnej është. Apo kemi laga? Ja, ja. Pika në dhe shot. Pik, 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 piks. Moni be. Wow, ma gjithë në bumë. Bravo! What the?! Ah, me 5-0 për, me 5-0 për 2-re! Ma ke ideje, robop se... Për 2-re me ka 5-0, se ti ma ke shku në 2 herre në ke robë, pa nëjtë! Këja kam probleme atë, që jam kam volime, se do fanë gjire. O, Gjani plio me kapë këtë dekë! Bravo! Bravo! U, asë një vrëllë si halloj. Shteti se e marre gjilin, dy altia, se me tu ma den. Një, dhe në pasme, se të zdihet. O, pu! O, pu, që se kome kë? Bravo. Bravo, dza, 7 HP, shumë i kitë. Unë e 8! Jo, kemi madrijët, garantej me jetë, që janë pasë. Që se s'pën! Bravo! Që ku povret plume këtë! Po dhe aty e t'nalt ka zhen! Po e di, se posh! Bravo! Bra! Po, po keq, mos më nxit një me vinë nalt se vet jam! Se m'ka muja është të me rru! Normal, normal, këptuet ajo! Se aj nalt të mru, kita një zdisha me rru, ka të nalt a këto pusht! Këptuet, dheve se një osë... Më s'po të mësem, që përshmë që t'i nalë, pëtham. Të balë o bërë ki, të balë e ki se për mu... Bravo. Kus po ma dhe ka? As mu pak, a? Lu, hajtë të shë? Gja, a dhe më t'i ek dhe për. Mo, mo, së më dhe. Mo bre, përshmë që t'i be nalë. U, më falë, u, më falë, u, ku marë. Ajt, ajt, s'ko një. Sorry, luj. Qërja piglën sa të fuar të zha. Mirë është li. Lëtë, sa rrëva kajtë në smëngjit o vojtë e. O, këku të do smëngjit të është. O, bu se kohë. Hajdat. O! O, atë të smëjke. Që kjo kërët me pa pluma. Hajde zat t'ja hupim, zoomin. Hajde, do ista, më s'po ma dëno, po se kësta dënë, s'ta dënë. Bra. Bra. O, ti miq. O, kylli. Ua, do buh. O, që ato atë i diskat? O, se m'ka mëj me këshur ka dhjonë, po m'vinë shpejt. Po, atë të najtë edhe për dhjim bozë? Jo, jo, jo rëjohdi më rërash, jo, kërë kërës për thëtë. Bravo! O, bu, që asë më dhej ka hec më rek, si më s'pe pas luj që se gukë. Po, për e rëpore e të luaj, dinti? Të jetë posë të vetë jam. O, ti moshëm ka përvohë si sërë, ne, po amin dëne. O, hajtë, se shnetë. O, zëtë, o, po, me leku më i tortin. Rotin të jetës. Po, dhe të mbo. Po, dhe u?
Gjithë po api. A, nuk li e gjenin, a, falni, ej. O, bre. O, pa, sa një ala dëve, vi shka njoja ku mjep. Bravo. O, dhe posh, shka njo. E di, një hit. One hit. O, të më nuk hik, vre. Bozo të! Bravo, bre, të ishtë me kështë të smuta. A se shnash. O, këtë pa rëjtë që s'bën më nxitë. O, bre, dhoni kështë bëllit ju nxitë. O, ua, bu e dherët më qëtë kësë më ka bravi kërës. Gëhë! Ajë që mirë ke, bravo. Allah le koftë. Za, në hur në ka po. O, bërë që ma dhe në më, hajde. Na povej në polis më uispi, uispi. O, gja, ka të gjartë e shto, katërte, gjartë e katër ka shërën pingo. Po, bërë. Ak, ne, kom një fashejta unë i për dëmesh. Ua! Ua, po pëse më në të shkaq? So pëmërë! A, orëtën be njëre, më dhëtë që e këmë rukë farta, më jesë pas në rukë. Po, po, gjartë të tëjtë mi këllonë. E di, po së këmë rukë që aqë fërë të shmenuva. Nua që ti këmë lomë dhikon në ZTP. Bravo. Bravo. O ti pelu ma mija si ja, ne i përgjën dhe një ku. O ti s'ke me lunën, që t'ko më tregu. Gjip, gjip. Mo monal, atat, atat. Monal, te. U, habita. U, abu, që ma se ka op. Ah! Me menze, me menze valoj. Zdi u buso ka madena. Shne, relaxo, hu. Relax, pjeni sa... Këto. Co po kështë i suk? Suka bilet kurva. Ka bilet. Kjole mes me. Bro, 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 më qërë. Oj, s'kem kohën të dosh më gjume tol, kalëzën e dhe kë. Kesh mas mige, t'u e prit tash mës t'un kalen një njën për e... Puna kasa. Ua, shta një allat që ka kohë, ka s'pe di, as ka u kam rëgë. Ose pe di s'pe. Një plëm që kjo ke, kësire barë. E di, pës di ka që shi kam rëgë ka bu. Ja ku njësën të vajgore me dorën pjatë, atë e kam një të vërë që tash. Braha! Braha. Sa tash që shtë? Ta është është o atë nga odin. O ku o bu që kja që pëj lëmë që kja. Që pashën e lështë të kësëm gëndit. Oooo! Tjena ju të jetë. O të më të më dritë që kryjtë e madhë! Zahin e hikë! Bravo! Njo, njo. Kam pe kjetë një kulera! I një dzo vetë! Në më gjithë një dim. A doshti dzo vetë? Vetë o përkës, po kja i gore. Ua, mësë më dhe më gjithë më akë. O, se dita se është atë. Ua, bu e dhe jo të më rështë po fatë po gjuj. Za mund t'a bësh. Mano plu, mano plu. Oh no, mano. Uuu, që që kanë zonë najer. Po t'po t'a plu, ma t'u ikë. Normal, normal, se e posë, a ishte këse e ke u do lejke. Që kjo është orëte, orëte li jam. Gjallë shumë me që se goja lu shumë.
Bua, do vole, ama na i sanë. Kjec, që bovre. Hajde, atë, atë suka. Kër t'lujmë ka për të teo, këna më knoz, me loj. Knoqet ose. Bua, do vole, s'polujen e hezë. Ja, ja. Kur di Allahu ka ja ka qu këti njeri mu mru kjo mukshtë. Po kjo tonë, une atere thike një kësha s'ka mujtë kështu mu mru. O jem. Ka shti Allahu. Jep. Pas, jo Allahu dhe si jem përbisu e. Në pra djem, oke. Ja, ja. Qysha bu! Një plëva! Lej se djem e përfëndum. Një që ka përqy djem usa në më poshe subscribe, komenta dhe në fund. Një zëpsu. Like. Nej zile. Tung tung! Yeah!